Operacioni kunder kontrabandës, i zhvilluar mëngjesin e se mërkurës, kanë gjallur reagimet të shumëta. Krye Ministri Kurti, deri se ka njëftuar se aksioni policisë është zhvilluar në Prishtin, Pej dhe në jug e veri të Mitrovicës, u ka bërthirje qytetarve në veri që të arruajnë qëtsin. Ndërkaj që përfajsu e si lartë i Bashkimit Evropian, për punë të jashtë me dhe politikat e sigurisë Jozef Borell, ka bërthirje që aksionit të ndalë Ambasada Amerikane në Kosovë ka thënë për medje se Washingtoni është ishqetsuar për mënyrën se si u pengua Kosovë të vërrend dhe liqë në gjithë teritorin e saj. Pas aksionit të policisë të Kosovës kunder kontrabandës në nivel vendi, i pari ekzekutivit Albin Kurti u ka bërthirje qytetarve në veri të Mitrovicës që të mos ndikohen nga medjet serbe të cilat mbrojnë krimin, korupcionin e kontrabandën. Kurti ka njëftuar se aksioni i policis nuk është politik e asetnik dhe që i njëti aksion është zhvilluar në Prishtin, Pej dhe Jug e Veritë Mitrovicës. Këto veprime policore janë paraprirë nga jetimet intensive dhe janë me urder e të bashkërenduara me prokurorit dhe gjëkatat kompetente. Krimi dhe grupet kriminale nuk do të tolerohen dhe do të luftohen. Kontrabanden do të luftojmë e do të parandalojmë. Për aksionin e policisë kundër kontrabandës ka reaguar edhe e para e shtetit Vjosa Osmani për çka ka tha se lufta kundër krimit të organizuar është e panegociueshme. Krimi s'ka etnitet dhe duke e lidhur në mënyrë falë se aksionin e sotëm me grupet etnike është tëllësysht e papërgjeshme dhe dhe të shërbej vetëm për rritjen e tensioneve. Kus që është kundër këti aksioni është në anën e krimit të organizuar dhe është kundër vlerave të sundimit të ligjit të bë Ndërka që një zëdhënës i ambasadës së shteteve të bashkuara në Prishtin, ka thënë për medje se Washingtoni ka shprehur shqecimin e saj për mnyrën e kundërshtimit ndaj autoriteteve të Kosovës, për dëvën rend dhe ligjë në gjithë teritorin e Kosovës. E gjithë dhuna e drejtuar qovë ndaj autoriteteve, medjave ose qytetarve, është e papranueshme dhe duhet të jetohet dhe ndiqet penalisht deri në zbatimin e plotë të ligjit, bëjmë thirrje për qetësi, Reagime pati edhe nga subjektet politike opozitare në vend. Kreu i A. K. Ramusharadinaj duke i qua i tur bandit ata që sulmuan pjestarët e policis, tha se shteti duhet të jeti pa kompromis nda i tyre dhe se të njetit duhet të burgosen. Ne duam të besojmë që aksionet e sotme të kënë qenë pjesë e planit të regullt operativ të policist në ndjekje të krimit, veç se qeveria ka për detyur të asë qaroj edhe opinionin publik edhe vetën për përzgjedhjen e momentit kohor për kryrjen e këtyre operacioneve, nëse është e mundshme duhet të hiqet gjdo dilemë se këto aksione mund të jenë kryer për efekte elektorale, Reagimet nuk munguan as nga autoritetet serbe. Ministri për komunitetet dhe këthim, Goran Rakic, pas aksionit të sotëm të policisë të Kosovës për të luftuar kontrabandën, mlefin e ti e ka shprehur duke thënë se me këta aksion është mbushur kupa.